Mësut vetëmin i cili është i pashoq, a i cili me mëshirën e ti në ka mundësu që në këtë Ramazan me agjeru, Kur'an me ledzu dhe ibadetet të tjera në file që kemi bo, Allah inshallah në pranon. Salavate, i dërgojnë arë pengamberit sallallahu aleyhi ve sellem, familjes ti të ngush shokëve të ti, besnik dhe gjithë atinve që ndjekin në rrugën e islamit. Të ndëruar vlezër dhe shfrizojmë në këtë pauz disa këshilla dhe vlera të mdhaja, e vlerat më të mdhaja vinë nga fjalët e Allahut Azza wa Jall që na ka mësuar Zotin Kur'an ose nga hadithet e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Islami është mejdan i gjon për njerëzit me bë vepra të mira e me rahmetin e Allahut me hinë xhennet. Muaj Ramazanit është mejdan, si që kanë quajtur dietartë, për burra të cilët jesë të bikune i lëkajrat, që nguten duke ba vepra të mira për me arrit knatësien me knaqë kryusin e tyre. Allahu prej 12 muajve ka daluar muajin e Ramazanit, prej këti Ramazani ka daluar 10 natë të fundit, e prej këtynve 10 natëve është nata më e vlefshme, nata e kadrit. Masi ko ka mejdan, bani pytje vetit sa ke vrapu, sa ke garuti me bo veprat mira që me investuën tefterin e anës djat, e kur dhe dalsh para Allahot me thanë se unë kam falë që kaq, rëqate unë kam lezu Kur'an që kaq dhe kam bo veprat mira. Dhe ta përmeni një hadith të Abdullah ibn Selamit radiallahu anhu, i cili transmeton si pas disa djetarve thuhe se vetëmin hadith që e ka transmitu është kjo hadith. Duke ndëgju pengamberin e Allahut ka thonë, e juhen nas, efshu selam, wa atë imut taam, wa sallu billejli, wa nasu njam, të dhullu lëgjenna të biselam. Ka parosit Resulullah a.s. dhe ka thonë, o ju njerëz, jepni selam njerëzve, wa atë imut taam dhe jepni ushqim njerëzve, dhe falni namazin, kur njerëzit janë në gjumë, do të hinin në gjennet me shpëtimin e Allahut. Allahu nasip në bëvë gjennetin. Me dhonë selam më është let, edhe është hak i muslimanit ndaj muslimanit. Shtu ka thonë pengameri sallallahu sallam, hakul muslimi alel muslimi khamse. E një prej hakeve të muslimanit është mi dhonë selam dhe kjo është pak ma e let. Përveç, ata që kanë shejtan më zveti dhe i ndalon për hidrimet të dynjas që nuk i apin selam ajo tjetër. Por muslimani e ka obligim mi dhonë selam vlaut vetë. Në thotë, kjo islam është islam i paqës, islam i dashnijës, islam i respektit. Edhe ky selam është obligim që shna ka obligu pengamberi sallallahu alaihi wasallam për shëndetje e muslimanëve dhe për shëndetje e banorëve të xhenetit. Uat imu taam dhe me dhonë ushqim, zaten njerëzit më shumë ti selam japin në Ramazan. Ushqim njerëzit më shumë ti japin në Ramazan. Për çka jep në Ramazan? Uat imu taam mi dhonë njerëzve për shkak të shpërblimit, se shpërblimi në Ramazan është më i madh se jashtë Ramazanit. Ibadetin Ramazan dhe jashtë Ramazanit nuk është njësoj. Prandaj ti edhe selamin, edhe sadakan, edhe ushqimin që ajat njerëzve, e jep me një shpresë që Allahu ti më të nderu dhe më të shpërblyje me të mirat e Allahut subhanahu wa taala. Është një meselë e tretë që ka duhet ndalem më shumë. Wasallu bil-leili wan-nasu niyam, me fal namazin e natës. Këtë namaz që e falim ne, çfarë vlere ka tek Allahu subhanahu wa taala? Dhe a thu val, a ka ibadet mas shahadetit më të ranë të Allah Azza wa Jall se namazin përgjithsi? Nuk ka. Prandaj, Allah ka kriju natën për me pushu, ditën për me gjallëmru, vë gjallën e lejle libasa, vë gjallën e nëherë me asha. Ti, në këto net e dalume, peprishë rahat lëkin tënë, me balin tënë, mi dhe sejgjë dhe Allahut, dhe me madhru Allahun tëndë. Për çka? Në basë sejgjdeve do të jesh i ngritur të ka Allah Azza wa Jall në gjennetet që është i pregaditur për njerëz e devotshëm që falin namaz. Ka thonë Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, namazi më i vlefshëm, namazi më i vlefshëm mas farzeve është namazi natës. Afdal as-salat ba'da al-faraid qiyamul lejl. Namazi më i vlefshëm pas farzeve është namazi natës. Këtu duhet të shfrytëzoj hadithin e parë. Kush don me shku në xhennet,
në për në gjennet përshkohat mas besimit namazi. Në këtë hadith ka ardhë me falë namaz të natës kur njerëzit flenë. Edhe kjo është një mysh dhe e madhe për njerëzit, por mës të harrojmë, mës të avanë dikush shprehi, pse përshkojnë namaz të natës, dikush shkoj edhe unë, se namazin natës nuk është vetëm për natë e Ramazanit më ardhë, po du të me falë vazhdimisht. Sa që në fillim, namazin natës është falë me gjemat në gjami regullisht, deri sa pengamberi sallallahu alaihi wasallam i ka thonë, të mendu njerëzit se e kanë hukmin farz apo vajib, ka thonë shkoni falë në për shpia. Po duhet edhe një send me përmend, ka dikush që thot hoxh, dikush ka thonë një hoxh se është bidat mu falë natën se pejgamberi s'është falë kështu. Bidat gjia maj madhë të kalëzën për rinjallë e një sunnetit se është bidat një send, qka s'ka. Jo, pejgamberi në fillim ka qenë në kone pejgamberi sa sem namazin e kam falë, dhe thot me gjemat, por për shkak mos më kon ngarke se ma dhe për sahabit, ka thonë shkoni falin në shpi. Por ne pse falim këtë natë për hirë të Ramazanit, për hirë të gjematit, për hirë se Allah zbret rahmet e bereqet e shumë të mira, pra ndaj ne i shfrytëzojmë këtë natë, se në qovë se dhe këtë natë nuk i shfrytëzojmë atër mas Ramazanit edhe ma heqë. Bani pyetje ju veti dikur që jeni këtu pari dhe ma shumë. Do të më kanë edhe të sinqertë, kur së mërëm të herë ke falë ti namaz të natës? Namazin natës është atër pa tjetër veç në qëtë natë? Jo, në qëtë natë ko ka vlerë të madhe. Jo, namazin e natës dush me falë edhe tjera natë. Prandaj, namazin përgjësi në hadithin që e përmendëm më lartë, të Abdullahin Selamit, është sebeb për me hinë gjennet. Njeriu sot donë jetë të mirë. Njeriu e ka gajle muslimani me shpëtu nga zjarmi i gjehne i natës vorrit. 2. Njeriu e ka gajle muslimani mi ardhë libri në anën e djathë, edhe muslimani i mirë e ka gajle se si me kalu urën e siratit, edhe muslimani i mirë e ka gajle se si do t'jep logari para madhnisë Allah në ditën e kiametit. Prandaj, kush don me shfrytzu këtë mirë, me pas jetë të mirë në dynja dhe mi shku punë të mirë, është me falë namazin përgjësi me frigë dhe respekt, dhe këtë namaz me falë vetëm për Allahun Azza wa Jall, jo për hatër gjematit, jo për hatër dikujt, jo për hatër se kitë përshkojnë shkoj edhe unë, po namazi falet vetëm për Allah. Kul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Prandaj namazi që falet për Allah duhet më bë i vetmi për Allah, pa i bë ortaklëk Zotit subhanahu wa taala. Andaj ai që fal namaz, kanë thonë disa nga dietarët dhe ajetet ose dobite në tefsir që ka ardhur, se ai që fal namaz, Allahu ja lehtëson jetën dhe ja bën një jetë të mirë. Ai që fal namaz, Allahu ja lehtëson natën më të vështirë kur do të hije natën e vorrit, Allahu ja bën me një kollajllëk dhe bavçe pi bavçeve të xhennetit. E ai që nuk ka fal namaz, ai që nuk ka pas frikë respekt namaz, ai që se ka pas gajlen e namazit, ai njeri do të ketë ndëshkim. Një vëlla më pyeti hoxha, ta ala me namazin me fol? Po, se Allahu ka përmend shumë herë në Kur'an namazin dhe rëndësinë e namazit. Shumë njerëz ka që falen por nuk falen. Shumë njerëz ka që falen por nuk kanë frikë respekt dhe nuk shijojnë kënaqësitë namazit. Prandaj, shumë njerëz hoxh, unë nuk shkoj se filani falet, po është i keq, është shpion, është hajdut, është i keq, është asi. Atër namazi ti nuk ka efektiv, nuk çaj namaz i cili nuk largon nga vepra tek xhia, nuk është namaz. Çaj namaz që nuk çon punë të mira, nuk është namaz. Çaj namaz që nuk shtin me bën punë të hajrit dhe të tjera, nuk është namaz i mirë. Prandaj namazi i mirë ta ndriçon fytyrën dynjat, ta bën jetën e mirë dhe të përgatitet me dal para madhnisë Allahut, jo me të bjet do bujum me fytyrë të bardhë. Ne me falë me frigë dhe respekt namazin dhe me ditë vlerën e namazit, atër nuk t'hik namazit ty me gjemat asë njëherë. Ti vazhdimisht kime shiu knatësin e namazit dhe ki mu koncentru së kur mu kanë namaz i fundit dhe ta kemi fundit me Allahun. Dhe ai që e ka gajlin në natën e vorrit, dhe në thotë duhet me falë me frigë dhe respekt. E treta, ai që falë namazin me frigë dhe respekt dhe e ka gajlin në me falë namazin me gjemat, i vjen libri në anën e djathtë. E ai që nuk e ka respektu këtë urdhën të Allahut dhe të Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, ai njeri në udhëbillat do t'i vjen libri në anën e majt, ajo nuk është me përgzime, pa ajo është me dënime, do në thotë dhe me vepra të këshia. Dhe pika e katërt është se njeriu i cili nuk e falë namazin me frikë dhe respekt dhe me xhamat, nuk kujdeset për namazin e tij, e ka vështirë me kalu urën e siratit. Pse urën e siratit? Se për me shku në xhennet duhet me kalu urën e siratit.
e ura e siratit kalohet si rrufeja ata njerës që e falin namazin me xhamat dhe nuk janë neglizhent, nuk janë pasiv ndaj namazit me frikë dhe me respekt. Prandaj ura e siratit kalohet një prej sebepeve për me shku në xhennet, të dkhulul xhennet e biselam, është me fal namazin tënd me frikë dhe me respekt dhe me fal namazin me xhamat. Dhe pika e fundit, awwalu ma yuhasabu al-'abdu yawm al-qiyamah as-salah. Llogaria që do dalish para madhnisë Allahut azza wa jall, llogaria e parë që do të pyetesh para madhnisë Allahut është namazi. Qofse me namaz i ke pas punë të mirë, me gjitha punë tjera do t'i kish keq. Qofse me namaz nuk i ke pas punë të mirë, këtë punë do të shkojnë e keqja. Edhe ai njeriu që nuk fal namaz dhe nuk ka frikë respekt, nuk kujdeset për namazin e tij, ai ka me pas jetën e vështirë dhe kam ja marr Allahu shpirtin duke qenë i etur, duke qenë i uritur dhe kam ja shkul Allahu shpirtin me laçja e vdekjes, do të thotë me një dëmshmëri shumë të madhe. Dhe natën e vorrit kam me pas grop prej gropave të xhehenemit dhe në ditën e kiametit Allahu azza wa xal do t'ja nxjinë atë fytyrën. Prandaj kushdon me pas gajlen, me pas jetën e mirë, do të me pas kujdes për namazin e tij. Kushdon me pas fundin e jetës tij mirë, me pas zekje të mirë, duhet me fal namazin me frikë dhe respekt. Kush don me pas natën e vorrit pi bavçeve të xhenetit, duhet me fal namazin me frikë dhe respekt. Dhe kush don me dal me llogari, ha, që Allahu i ka shtinë tefterin e anës djathtë, do të thotë duhet me pas namazin me frikë dhe respekt. Kam përmendur ulemaja dhe shumë mesela tjera në lidhje me këtë, prandaj unë e shfrytëzoj këtë moment, do të thotë me lutë Allahun azza wa xal, që neve dhe juve Allahu azza wa xal më na bë prej atyre që frigohemi, kemi frikë respekt ndaj madhnisë Allahut, duke startuar me këtë natë të bereqetshme, me qenë kjo mi mbush bateriat tona me iman, po mos më bësh shprehi vetëm për 10 natë e 350 natë tjera me lan namazin e natës. Dikush e falë, ka prej disave që e falë namazin se pushkojnë në kënë gjami, e haron nështë anë udhubila drekën e i qinin e zë namazi, prandaj namazi obligim është farzet, ndërsa këto tjera të në file që njëriju afrohet afër rahmetit Allah dhe prej sebepeve që njëriju në Allahu e qënë gjenet është namazin atës, prandaj duhet me shfridzu këtë mirë dhe këtë begati që Allah në ka dhonë në përmjet agjerimit më të falë gjunahet, në përmjet namazit më të falë gjunahet, në përmjet haqilukit më të falë gjunahet, në përmjet sadakas më të largu Allahu hidhrimin nga njëriu, dhe tëtë Allahu e largon hidhrimin ai që jep sadaka. Prandaj namazi është elementi që e shkatron zulumin, largon imoralitetin dhe pun të këqia, in në salatë të nhanil fahsha, dhe njëriu është mas afer të Allahut që i thotë Zotin Kuran was gjudu o këtërit, edhe njëherë e lusim Allahun azza wa xal që të naban për atën me si mahum fi vujuhim min atëri së gjud, në atë dit dhe dali njerës me shenja të tyre të sejgjdeve në ftyrat e tyre, e lusim Zotin e madh me emrat e ti të bukur dhe cilësit e ti të larta, që neve dhe juve Allahut naban prej njerësve të cilët kemi frigë Allahun dhe falim namazin, i falim farzët mbi të gjithash me xhamat, e pastaj falim edhe nafile. Elusim të madhin Allah që këtë Ramazan edhe këto ditë që kamet ta shfrytëzojna ashtu siç e ka na ka porosit pejgamberi sallallahu alejhi wasallam, dhe prej porosive të 10 natëve të fundit që ka përmend Muhamedi alayhi salam, që e ka shtrëngu izarin dhe është përgatitur për këtë natë e dallume, edhe një porosie ka pas, e ka qu familjen e vetë me boj vetët. Prandaj, shfrytëzoj rastin edhe juve mi u këshilu, që përveç vetën që e keni prunë gjami, është mirë që edhe familjet e juve mi qu dhe mi thonë që në të falin namaz, se namazi është elementi kryesor mas shahadetit. E kullu kavli hadha, wa astagfirullah li, wa lakum lisa ilim slimin, fa astagfiruhu, innehu e tawabur rahim, wa akhiru dawanin, elhamdulillahi rabbil alemin. Allahu Ekber. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم
إنك أنت التواب الرحيم. ربنا وابعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم إنك أنت العزيز الحكيم. ومن يرغب عن ملة إبراهيم إلا من سفه نفسه ولقد اصطفيناه في الدنيا وإنه في الآخرة لمن الصالحين. إذ قال له ربه أسلم قال أسلمت لرب العالمين. إذ قال له ربه أسلم قال أسلمت لرب العالمين. ووصى بها إبراهيم بنيه ويعقوب يا بني إن الله اصطفى لكم الدين فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أم كنتم شهداء إذ حضر يعقوب الموت إذ قال لبنيه ما تعبدون من بعدي قالوا نعبد إلهك وإله آبائك إبراهيم وإسماعيل وإسحاق إلها واحدا ونحن له مسلمون. تلك أمة قد خلت لها ما كسبت ولكم ما كسبتم ولا تسألون عما كانوا يعملون. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. وقالوا كونوا هودا أو نصارى تهتدوا قل بل ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. قولوا آمنا بالله وما أنزل إلينا وما أنزل إلى إبراهيم وإسماعيل وما أنزل إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وما أوتي موسى وعيسى وما أوتي النبيون من ربهم لا نفرق بين أحد منهم ونحن له مسلمون.
فإن آمنوا بمثل ما آمنتم به فقد اهتدوا وإن تولوا فإنما هم في شقاق فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم صبغة الله ومن أحسن من الله صبغة ونحن له عابدون قل أتحاجوننا في الله وهو ربنا وربكم ولنا أعمالنا ولكم أعمالكم ونحن له مخلصون أم تقولون إن إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط كانوا هودا أو نصارى قل أأنتم أعلم أم الله ومن أظلم ممن كتم شهادة عنده من الله وما الله بغافل عما تعملون تلك أمة قد خلت لها ما كسبت ولكم ما كسبتم ولا تسألون عما كانوا يعملون الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله